Përshëndetje dhe mirëmëngjes të gjithëve. Sigla, natyrisht, na fton të nisim transmetimin edhe për sot. Natyrisht, të themi mirëmëngjes nga kjo shtëpi e jona dhe juaj, sepse është dera që hapet që në orët e para të mëngjesit. Data ka shënuar 15, jemi në mes të muajit tetor, si papritur e paguajtur. Sigurisht edhe temperaturat na kanë zyrtarizuar pak sa që jemi gjithmonë në më tepër pranë dimrit. Ne jemi pjesë e këtij transmetimi për të cilë të gjitha informacionet e nevojshme, por paraprakisht sjellim informacionet cilat shkëputen nga jeta e aktualitetit tu në Shqipëri. Dhe kalojmë tek ngjarjet më kryesore të 24 orëve të fundit, natyrisht që prodhon edhe gama e madhe informative në vend. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon në prokurori ministrin e energjisë Damian Gjiknuri dhe avokaten e shtetit Almahicka për marrëveshjen e firmosur me kompaninë CEZ. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, me këtë marrëveshje shtetit i është shkaktuar një dëm prej 479 milion euro. Kontrolli i lartë i shtetit ka mbritur në këtë përfundim pas dy auditeve të kryera në Ministrinë e Energjisë dhe në Avokaturën e Shtetit. I menjëhershëm ishte reagimi i Ministrit të Energjisë Damian Gjiknuri, zyrtari i lartë i qeverisë, i cilësoi rezultatet e auditit të frymzuara politikisht nga Partia Demokratike e cila po mbron këtë linjë akuzash në rrafshin politik. Gjiknuri tha se auditi është selektiv dhe i pavërtet. Dhoma amerikane e tregtisë, e cila kohët e fundit mbajti lart tonet kritike për aksionin e qeverisë kundër informalitetit dhe politikat e taksimit, kremtoi sot 15 vjetorin e themelimit të saj në Shqipëri. Megjithse përmes një rrugëtimi të gjatë dhe të vështirë në një ekonomi gri dhe në mungesë të konkurrencës së ndershme në treg, ajo ja ka dalë në plot 15 vjet aktivitet. Drejtues të saj zgjodhën dje fjalë të mira dhe dhanë rekorde pozitive bashkëpunimi me autoritetet zyrtare shqiptare në vend. Seanca e sejntes në Parlamentin e Kosovës pritet të shoqërohet me debatet forta pas masave që kryesia e kuvendit ka marrë për të nënshtruar një kontrolli të rept të çdo personi që do të hyjë në sallë. Vendimi erdhi pas ngjarjeve të fundit në sallën e parlamentit për të cilat u ndalua dy ditë më parë deputeti i lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti. Vetëvendosja ndërkohë ka paralajmëruar reagime në sallë, ndërkohë që në mëngjes u sulmua me vezë dhe zëvendës ministri i jashtëm. Autoritetet turke kanë zbuluar dy autorët e sulmeve të disa ditëve më parë të ndodhura në Ankara. Të dy shtetasit me lidhje me grupet rebele të separatistëve kurd kishin paralajmëruar më parë në Twitter se në stacionin qendror të trenit do të kishte shpërthime. Të dy terroristët hodhën veten e erë gjatë mitingut. Dhe në mbyllje do të flasim për sport, për fajsuesia shqiptare, megjithse siguroi kalimin evropian. Pritet që të zbresë tre pozicione në renditjen e ardhshme të FIFA si pasojë humbjes ndaj Serbisë, ndërkohë që në vendin e parë do të ngjitet Belgjika. Kjo për sa i përket edhe klasifikimit ranking mujor të FIFA-s, natyrisht nuk ka koeficientin e një rëndësie shumë të madhe, por gjithsesi është një klasifikim mujor që lëviz skuadrat në bazë të rezultateve të arritura. Dhe sigurisht pas gjitha këtyre informacioneve të para do të shkojmë një herë të shohim materialet tona, sepse vetëm pak minuta më vonë vjen çasti kur i referohemi dhe faqeve të para të gazetave. Për momentin do të shkojmë dhe të shohim temperaturat pra situatën meteorologjike. Ndjekim.
Mirë, vim tani tek pasqyra e shtypit për ditën e sotme. Ente 15 tetor 2015 do të njemi me organet e shtypit të shkruar, me materialet dhe çdo gjë për cilën redaksit respektive në gazetat e tyre për sot. Nisim me gazetën shqiptare, si çdo mëngjes, materiali qendror Padia për gjiknurin, kontrolli i lartë i shtetit denoncon dëm shtetit 479 milion euro. Dosja e plot, kallëzimi penal, pajtimi me cez, shpërdorim detyre. Ministri i Energjisë dhe Industrisë, sulm politik i mazhërancës së djeshme. Në raport mungon analiza juridike dhe financiare, riprodhimi akuzave të PD-s dhe Berishës, gjithçka rreth lajmit kryesor të një dite më parë për denoncimin dhe kallëzimin penal për ministrin Gjiknuri nga ana e KRS-s, shkrimi trajtohet në Brendësi dhe në faqen e parë si titull kryesor tek Gazeta Shqiptare. Opinioni i ditës nga Petrit Ago, një përgjigje për Crown Agents, shkruan Petrit Ago, dikur drejtori i përgjithshëm i doganave. Një tjetër opinion nga Ahmet Shari, fasada sportive e kryeministrave tan. Legalizimet, 485 familjet që marrin tapit në gjitha qarqjet e vendit, emrat dhe si përfaqja që ata përfitojnë. Biznesmeni denoncoi në policinë e Durrësit i vollën italianit 25.000 euro në pranga polici dhe doganieri. Kreu i shtetit, presidenti Nishani, letër komisionit, drejtësia pa transparencë, bardhet letra e presidentit, drejtuar komisionit posaçëm për reformën në drejtësi. Deputetet e LSI-s Vasili Rama me OSBN të nis puna për kodin e ri zgjedhor, artikulli në faqen 2. Lista emrore, AKKP-ja kompenson pronarët që ju është zënë toka nga informalet, shkrimi në faqen 8. Arsimi, jasi të të rishë një vërtetimet, Ministria dekaron lista e re me 681 diplomat e njëhësuara. Në foton kryesore, historiani Erben Puto, i cili dëshmon, Luan Omari i shkrojen verit të mos javrisnin baban. Historiani, në kujtimet e ti, hoxhën e kisha mësues, nuk na qëlloj kur. Rëfimi, si e njohë dhe isin komunist në liceun e Korçës, roli i ballit kombëtar, debatet me partizanët dhe përplasja që soli ndarjen e familjes, një shkrim nga vet historiani zotjar Ben Puto, materiali botohet tek Gazeta Shqiptare për ditën e sotme. Këto ishin titujt e kësajt përdiqme, ne do të ecim të do të vim tani tek shekulli, do të njemi me materialet kryesore tek shekulli për këtë numër, titulli qëndror, i referohet arsimit, mësuesit, shtohen pikët e dosjes shkruan shekulli. Testimi, sekretari Ministrisë Arsimit Ndreca thot se javën e ardhshme do të publikohet edhe udhëzimi i plot. Nis faza finale për vlerësimin e kandidatëve që kërkojnë një vend pune. Dokumenti i Drejtorisë Arsimore të Tiranës shpall kërkesat për vende vakante, ja kreditet e plota të dosjes, materiali në Brendësi tek kjo e përditshme. Debati, presidenti i Republikës Nishani më shmangën qëllimisht nga reforma në drejtësi. Kreu i shtetit letër drejtuar komisionit posaçëm për reformën në drejtësi. Kritikat për veprimet e njanshme jo transparente që deformojnë realitetin dhe që shmangin edhe institucionin e presidencës, gjithçka për cilët në faqen 4 dhe 5 tek shekulli në këtë numër. Gjykata, rëfimi si reformato inspektoi divjakën, artikullin në faqen 16. Itali, nën shtetësia, rregullat e reja për ta përfituar atë, artikulli në faqen 3. Cila është rruga e politikës jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Joseph Nye, artikulli përkthehet dhe për shtatet për shekullin në këtë numër. Operacioni arrestohen në Vlorë punëtore të Ashashit nga Giro Castra, materiali në Brendësi. Jemi gjithmonë tek shekulli, do të vijojmë me të tjera informacione. Genc Rulli, Basha nuk është i sigurt në krye të Partisë Demokratike, rëfimi i një prej deputetëve të Partisë Demokratike. Në titujt e tjerë, kontrata, marrëveshja me CEZ, KLSH-ja kallëzon Gjiknurin. Kontrolli i lartë i shtetit dërgon në prokurori Ministrinë e Energjisë dhe avokaten e shtetit Alma Hickën. Gjiknuri edhe poshtë llogaritë e KLSH-s. Tiran, nxënësit e vyer, si ndjehemi në posterat e qytetit, Rea Agolli dhe Nancy Dilo janë dy nga nxënësit e përzjedhur me fytyrat e të cilave prej disa ditësh është njohur i gjithë kurë qyteti. Ato shprehen krenare dhe luten që të realizohen më shpesh nisma të tilla. Ne jemi e ardhmë, ja theksojnë ato intervistat profil me dy prej nxënësve më të përzjedhur të kryeqytetit, shkrimi tek shekulli në këtë numër. Sport, futboll, Migjen Basha ju tregoi Shqiprim time në European. Intervista në Brendësi. Këto ishin titujt e shekullit, ne vazhdojmë të jemi tek pasqyra e shtypit, do të shkojmë tani tek gazeta Koha Jon për këtë numër.
Çfarë përcillet e koha jon për këtë të njëjtë materiali qendror, Bujar Leskaj, Gjiknuri dhe Kryeministri Rama, është titulli qendror i referohet editorialit në faqen 3 tek kjo e përditshme. Koment nga Lorenz Vangeli, doktori luan me bumerang, shkrimi në faqen 15, opinion nga Andibetja, Ballist Morina, Partizan Rama dhe komentatori Arab. Partia Demokratike, kompania e ministrit, shumë fishoi fitimet, Beqaj deklaron, më sulmojnë për reformat. Në foto, ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj. Letra, presidenti Nishani, kritikat forta Komisionit Reformës në drejtësi. Deklaratat, biznesi kundër masave tashpra, fjala burg, po dëmton investimet tona, artikuli në Brëndësi te koha jon. Bashkia rikthehet projekti fasadave, Velia i deklaron gjyrat do të jenë kartolina e Tiranës. Qëndrimi i LSI-s të gatshëm për të zbatuar rekomandimet e OSBE Odir nga takimi i djeshëm i Petrit Vasilit dhe Luan Ramës me OSBE Odir për sa i përket kodit të ri zgjedhor. Forum, një shkrim tek The Economist, botohet sot te koha jon me titullin Përse antikapitalizmi po fiton teren. Në rubrikën In Memoriam, Friedrich Nietzsche, ky gjeni sa i uryer aq edhe i keq kuptuar. Intervista, Petro Koçi, PS LSI nuk kanë interes për divorc. Liga Ballkanike e Basketbollit, marrëveshja 3-vjeçare me Sigal Unika Group Austria, shkrimi në faqen 21. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, ne do të ecim më tej, vim tani tek tema për këtë numër. Shohim titujt kryesor në foton qendrore, është edhe deputeti Spartak Braho. Materiali kryesor zbulohet letra e plot e Spartak Braho, se vërteta e takimit të gruas së Ismailajt me Doshin dhe Priftin, letra botohet tek gazeta Tema. Editorial shkruar nga Mero Baze, një mënyrë se si Berisha t'i kthen përgjigjet, shkrimi në faqen 8. Koment nga Lorenz Vangeli, doktori luan me bumerang. Opinion nga Emiliano Kaziaj, fëmijët kuqezi. Dashej shuplak Berishës shkatroi PD-n, Basha të bëj politik dhe jo protesta me sheshet bosh. Aleati Besnik i Partisë Demokratike Shej, kryetari Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, flet për një situatë vështirë në të cilën ndodhet aktualisht opozita shqiptare. Kontrolli i lartë i shtetit paditë Gjiknurin i shkaktoi 479 milion euro dëm shtetit nga zgjidhja e marrëveshjes me Çezin. Intervista flet Gens Rulic, po ndodh në PD, problemet me gjakun e ri dhe Basha për ball Berishës, një analizë brenda kampit opozitar botohet sot tek Tema. Erall shkon për ditë në gjykat dhe pyet kur do të më arrestoni, artikulli në faqen 11. Fushata ndaj të krishterëve në lindjen e mesme nga aktualiteti ndërkombëtar, analiza në Brëndësi te gazeta Tema për këtë të njëjtë. Këto ishin titujt e kësaj të përditshme. Ne vim tani tek MAPO për sot, do të ndjekim materialet e gazetës MAPO në foton kryesore, Ministri i Industrisë dhe Energjetikës Damian Gjiknuri, skandali CEZ, KLSH-ja kallëzon në prokurori Gjiknurin dhe avokaten e shtetit. Përgjigja e ministrit, kallëzimi nuk është bërë nga KLSH-ja, por nga Partia Demokratike. Do të dorëzoj në prokurori dokumentet e plota që çështja të zbardhë dhe sipas kontrollit të lartë të shtetit, dëmi për marrëveshjen mes CEZ-it dhe Republikës së Shqipërisë llogaritet në 479 milion euro. Ja detajet e raportit dhe shkeljet sipas inspektorëve në faqen 4 dhe 5 materiali në Brëndësi. Në titujt e tjerë, tek MAPO për sot veçojmë Presidenti i Republikës letra për Komisionin. Nishani i referohet Komisionit më keni shmangur qëllimisht nga reforma në drejtësi. Presidenti thekson se reforma në drejtësi meriton një vëmendje të posaçme dhe jo periferike me qëllim sigurimin e besueshmërisë, zbatimit të suksesshëm dhe jetëgjatësisë së saj, artikulli në faqen 7. Partia Demokratike, kompania e ministrit përfitoi 28 tendera, Beqja reagon, aksionet ishita në vitin 2013. Tabaku, në 22 muaj janë plot 28 tendera që kjo kompani ka fituar e shumë prej tyre janë me prokurim të drejtë për drejtë, pa zhvilluar asnjë proces tenderi, pagar, por me urdhër, me porosi për kompanin Intec Plus, shkrimi në faqen 5. Rama është përblen heshtjen e Bimes dhe Nasufit, i emëron prefekt, Këshilli i Ministrave ka miratuar 10-2 vendime për emërimin e ish-kryetarit të Bashkisë Beratit Fadil Nasufi, prefekt të Beratit, dhe ish-kryetarit të Bashkisë Gjirokastës, prefekt të këtij qarku. Në zgjedhjet e fundit, Nasufi e Bime mbështetën në fushat për kandidatët e rinj të LSI-s.
Fushata në PD, kreu i forumit rinor, ja kriteret për kandidatët artikullin në faqen 5. Në titujt e tjerë do të veçojmë në rubrikën OPED, tek MAPO, opinion nga Erion Uka duhet e përgjithshme si përgjigje ndaj sfidave globale. Editorial tek Washington Post përkthehet dhe përshtatet për MAPO-n, të mos japim dritë të gjelbër projektit të Zotit Putin në Siri. Editorial nga Besart Kadia, shko, konsumo, mos festo. Intervista fizikantja shqiptare me fam botrore, Big Bangu dhe vrimat e zeza, gjepura. Doktoresh Laura Mersini Houghton nga Universiteti Karolinës Veriut në Chapel Hill mbështetet në teorinë e saj frymëzuese nga një matematik brillante që provon se teoria e Big Bangut dhe vrimës së zezë është e pamundur. Këto ishin titujt e gazetës MAPO për sot, për këtë tente, ne vim tani tek e përditshmja Dita. Në foton kryesore, në pjesën e sipërme të gazetës Dita, sikundër do të mund ta ndiqni tani edhe në ekran, janë dy ministrat respektiv të kabinetit Rama, ministri Beqja dhe ministri Gjiknuri, një ditë e vështirë për ministrat Gjiknuri e Beqja i shkruan Dita, akuzat për CES dhe tenderat, shtot kallëzimi penal i KLSH-s për Gjiknurin, për foljet për 11 milion euro të ish kompanisë Beqjajt, reagimet e të dy ministrave botohen, së bashku me aktualitetin ditor për akuzat ndaj tyre në gazetën Dita për sot. Në titujt e tjerë do të veçojmë nga Andrea Stefani, analiza Heroi ynë Serb. Nacionalizmi etnik është revolucionar dhe i dobishëm, apo i prapambetur dhe i rezikshëm, pyet Andrea Stefani. Mesazhi studentit Serb Ujkan Vudicic, apo ai bashkëdetarit Ismail Morina, pacient apo heroin, të kurohen apo të brohoriten, një histori me Serb dhe Shqiptar si pas Kadares, një përçarje rapsodike që këmgull të jetë edhe më e pakulueshme, se ajo mes francezve e gjermanve, apo britanikve e francezve, analiza nga opinionisti Andrea Stefani te gazeta Dita në faqen 3. Në titujt e tjerë do të veçojmë shitja qesharake hidrocentraleve ku shëheton këtë masakër. Pajtim Bello, një letër dhe një intervist në redaksin e gazetës Dita, shkrimi në brëndësi. Në titujt e tjerë, Shahin Matraku, erojnë të lodhur dhe njerëzit e marë, letra në redaksi, botohet po sot. Një aventur e princ vidit si pas kroatit Kërleja nga Mojkom Zeqo materiali konkret. Policia palë me zaptuesin historia e një prone, denoncimi në letrën ardhur kryeredaktorit gazetës Dita botohet sot tek kjo e përdiqme. Këto ishin titujt e ditës, ne vazhdojmë temi tek pasqyra e shtypit tek ditere në Ora News, vim tani tek Tirana Observer, materiali i qëndrori gazetës Tirana Observer, burg edhe për shoferët zbardhet udhëzimi për informalitetin në transport. Nga shoferët e taksive, shitblerja automjeteve deri tek varezat e makinave, ja kush penalizohet, shkrimi në faqen 4. Letra e plot, braho, doshi prifti garanci bashkëshorte se Ismailajt në emër të Ramës dhe Bashës, materiali botohet shoqëruar me letrën e zbardhur të Spartak Braos. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rikthimi Hillaryt si e fitoi debatin televiziv ish sekretaria e shtetit. Profil nga Yçmet Hasko, Juliana Jorgan, Gjimbre, Tresha e teksteve. Speciale mësime nga nëndë gjenit e fushës betejes tek Tirana Observer. Nga aktualiteti i ditës, tek informaliteti, biznesi revoltuar me qeverin, masat me burg, po kryojnë pasiguri dhe demoralizim. Marveshja me CES, Leska i kalzon Gjiknurin, ka shpërdoruar 479 milion euro, reagon ministri, raporti një riprodhimi akuzave të Berishës ndaj qeverisë. Futbol, skuadër dhe identitet, opinion nga Gjergji Kajana. Koment nga Nuri Dragoi, një urgjens në spitalin e Aninës. Një tjetër opinion nga Ndini Bardhi, imaginata krijuese artistike. Intervista flet Gensruli, disa të rinj në PD kanë vetëm vlerën e dekorit. Këto ishin titujt e gazetës Tirana Observer, ne do të ecim atë, do të vim tani tek një tjetër e përditshme dhe pikërisht tek Standard. Materiali kryesor, testi për krizën, shkruan Standard në numrin e Saintes, shohim faqen e parë. Majoranca sot në provën e 84 votave, ja çfarë pritet. Ndryshimet në kodin penal për ndëshkimin e ashpër të biznesit janë kundërshtuar hapur nga LSI-a. Edhe kodi rrugor nuk po hidhet në votim që nga muaj qershor, materiali në brëndësi tek Standard në këtë numër.
Në titujt e tjerë, veçojmë zbardhet letra e Braus, Tom Doshi dhe Prifti garancinë e emër të Ramës për lirimin e Ismailajt. Reforma në drejtësi, presidenti Nishani, letër kuvendit, më keni më njanuar, duat marë pies. Në gjurëmët e shefit, lyeria e fasadave të këzogu i zi, velia e reagon, do të preken edhe bizneset. Denoncimi i PD-s, Bumçi, diplomacia shqiptare në kaos, ambasadori në SBE, hiqet pa dekret. Raporti i FMN-s, aksioni i fundit i qeveris, nuk rriti mbledhjen e taksave nga ekonomia shkrimi në faqen 6 tek standard për sot. Flet mjeku onkolog Artan Bodeci, kanceri gjirit rritje dramatike të prekurish ja arsyet. Si pas Credit Suisse, pa barazia, vetëm 14.000 persona zotrojnë pasurin e gjithë vëndit. Legalizimet e emrat, qeveria zyrtarizon pronar të rinë të ndërtimeve pa leje në të gjithë vëndin në faqen 18 lista për kace. Mëkatarët vazhdojnë rubrika në standard. Sot pjesa i 16 kolonelet e lartë që bashkëpunuan me sigurimin cilët ishin pseudonimet e tyre. Në suplementin Histori dhe Arkiva, Shtetet e Bashkuara u mësonin ushtarëve të saj Shqipen gjatë luftës së dytë botërore. Pilula magjike që u jepte nazistëve fuqi mbi njerëzore, materiali botohet tek standard në këtë numër. Këto ishin titujt e kësaj të përditshme, ne do të ecim tek vim tani tek tema, të cilën e përcollëm si faqe të parë, kalojmë tek 55, titulli kryesor Rama nuk i ndahet Cezit, KLSH-ja deklaron u vodhën 479 milion euro, mega afera korruptive Edi Ramës me kompanin CES, tani më nuk është vetëm një çështje debatit publik dhe politik, hetimi nuk mund të mbyllet pavarësisht tentativave të Edvini. Tashmë ka një denoncim zyrtar të KLSH-s, ku Damian Gjiknuri identifikohet si përgjegjësi i parë i identifikueshëm i super grabitjes. Në titujt e tjerë, veçojmë Artan Shkëmbi, ish bashkjak, por hajdut aktual, thot 55. Në bashkinë e Pogradecit po kryhet një hetim lidhur me shpërdorimin e 1.5 milion eurove të klasifikuara si zëvendësim aparatesh hyjsjellësi, edhe pse mekanizmi prej 20.000 lekësh është faturuar me 150.000 lekë. Artan Shkëmbi po kërkon të ambulojë hetimin me pazare politike në Këshillin Bashkiak për të emëruar një drejtor të përkohshëm hyjsjellësi që mund të fshehtë vërtetën, por denoncimet e fundit pas përmbytjeve dhe perspektiva se ish kryebashkiaku do imponohet sipas emërimit i parë i fshatit të Ramës për punë bashkish rëfejn pa mundësin që ai duti aktuali Edvinit mund t'i shpëtoj hetimit publik. Lajmi, kontrolli lart i shtetit pa ditë në prokurori Ministrin e Energjisë Damian Gjiknuri dhe avokaten e shtetit Alma Hickën, artikulli trajtohet tek 55. Basha do ulim taksat për fermerët, bujësia jo vetëm e qeverisë, por edhe e shqiptarve. Kreu i opozitës në turin fjallën e kanë qytetarët, takim me fermerët e Kutallisë Beratit. Presidenti Nishani, reforma po zhvillohet pa transparencë dhe në funksion të orekseve politike. Kreu i shtetit i dërgon letër Komisionit Posaçëm të Reformës në Drejtësi. Shmangja i qëllim të presidentit Republikës si dhe aktorëve të tjerë dëmton rënd procesin dhe çdo akt që del prej tij. Tritan Sheu të mos votohet ligji për Barnat, cënohet jeta i qytetarëve. Ligji për Barnat, një pazar Rama Beqa që luan me shëndetin e shqiptarëve, pritet miratohet sot nga majoranca. Editorial nga ish kryeministri Vendit Berisha, Edi Ramës nuk ka kusht të flasë, parati në OKB shkoi mashtrimi i botror. Idealisti Henry Kissinger, i maskuar si cinik, arratia nga Gjermania naziste, studimet në geopolitik, bashkëpunimi me Kennedy dhe Johnson, gjykimi shumë negativ, më vonë i rishikuar për Nixonin, tregues të një strategu që edhe sot të rejtë vëmëndjen e presidentve, kur sfidat e ISIS dhe lindjes së mesme nuk po gjenë zgjedhje. Arestimi dhe lirimi Albin Kurtit, dy krimet e Isa Mustafës nga Agim Popoci shkrimi në Brëndësi. Doktor Ibrahim Temo, një nga figurat historike kryesore që ngriti në këmbë revolucionin që çoi drejt shpalljes pavarësisë nga Ramis Lushaj, artikulli Profil Historik botohet tek 55. Në rubrikën Dosier, ngjarjet e vitit 1947, Zuber, hebreu që sigurimi ignorante cilësonte nazist, historia e geologut të njohur Stanislav Zuber, materiali nga Kastriot Dervishi të kjo e përdiqme. Ishin titujt e gazetës 55, në ecim shkojmë tani të Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike, materiali i qëndror
Damiani dhe Çeku 479 milion euro, shkruan Rilindja Demokratike, Këleshëja padit Gjiknurin dhe Hickën për shpërdorim detyre. Dëmi ekonomik është 479 milion euro, nga cilat 95 si pages e dakordësuar në marveshje. 352 milion euro detyrime financiare të prapambetura rjedhoi e keq menaxhimit gjatë viteve 2009-2012 dhe 32 milion euro është vlerësimi në zero i vlerës e 24% të aksioneve të shtetit, materiali të Rilindja Demokratike për sot. Pyll droge në Potom, Skrapar, banorët kërcënohen se i kanë prishur të mbjellat trafikantve, artikulli në faqen 5. Në titujt e tjerë, reforma në drejtësi jo përorekse politike, shkruan Presidenti Republikës Bujar Nishani. Edi Ramës nuk ka kushti flasë, editorial nga Sali Berisha, ish kryeministër i vendit. Basha premton luft ndaj monopoleve qeveritare në bujësi, ma e letë të shesësh drogë se domate, fermerve ju kërkohet nipti, po si mund t'i kërkosh niptin fermerit kur nuk i ke garantuar tregun. Dëgjova nga fermerët se si shoferët e eksportit që vin për të marrë maldratuaja, dhe për t'i quar në eksport, gjobiten sepse pas kanë naft në serbator, se naftën duhet ta blejnë të shtrenjtë si që blejnë ju, gjithçka rreth takimit me qytetarët nga kreu i opozitës. Mega afera, rekordi i ri në qeveri i Beqes, i dha vetes plot 28 tendera, a do ta hetoj prokuroria, pyet Rilindja Demokratike. Shkojmë tani tek Integrimi, gazeta e Lëvizjes Socialiste për Integrim, si organ zyrtar, pas takimit me misioni e Odir, Vasilit, reflektojnë vretjet në raport për standard gjithnjë më të lartë në zjedhje. Kryetari grupit parlamentar dhe sekretari përgjithshëm i LSI-s, konferencë për shtyp pas takimit që zhvilluan me kryetaren e misionit vëzhgues të OSB Odir për zjedhjet e 21 qershorit, Audrey Glover. Në titujt e tjerë, koment nga Roger Cohen të New York Times, botohet e përkthyer sot tek Integrimi doktrina e përmbajtjes Barack Obamas. Shezai Rokaj, ekonomia duhet të jetë në qendër të vëmendjes, duhen politika më dinamike, intervista e kryetarit të LSI-s Tiranë. Intervista flet ministri i bujësis Panariti për mbytjet, situata është përmirësuar, bizneset të sigurohen. Zëvendës ministri e arsimit Nora Malaj, punësimi infermierve në Gjermani, prioritet janë njohësit e gjuhës gjermane. Ishin titujt tek gazeta Integrimi, vim tani tek Sport Express për sot. Materiali kryesor i gazetës Sport Express, akuzat nga Serbia, Duka u kthen reston. Numri 1 i qeverisë futbollit ka reaguar pas sulmeve që pasuan ndeshjen me Armenin. Basha, nëse ndeshjet në Europian zgjasin 90 minuta jemi kampion. Me sfushori Lucernës rrëfehet në 36 gradë. Imagjinoni pak sikur të kishim shkuar në play-off dhe të eliminoheshim më pas. Më mirë të lija karrierën. Kemi skuadër me zemër të madhe, Debiazi ka shumë merita. Vet Debiazi realizova një ëndër me forcën e idesë fantastike. Ndërhyn Interi, arrijet paqja me Sereimanajt dhe italiani Debiazi. Gardiani, Berisha tregon sekretet grupi para individit. Bogdani, do të kisha dashur të shkoja si lojtar në Francë. Në titujt e tjerë, Partizani, Hoxha deklaron e do të thyejmë dominimin e Skënderbeut, kapitenit kujve flet për objektivat e demave dhe për eksperiencën e parueshme me kombëtaren. Skënderbeu, Berisha knockdown do të mungoj me Teutën. Tirana, ka një alarm dëmtimesh, Baka i shqetson. Flamurtari, pagat reagon Idrizi, Vonesa nga bankat. Kandidati, Martini, Vllazni është bukuria e kampionatit. Surpriza, Belgjika i trëmb të gjithë e para në botë, kuqt janë duke befasuar me performancat e tyre dhe të gjithë duhet të bëjnë kujdes nga kjo skuadër. Dhe me titujt e Sport Express, kemi përfunduar pasqyrën e shtypit për sot, këtu në ditën e Nora News, pas pak do të jemi me hapësirën publicitare, momentet muzikore, inserte do të vijojmë tej me të ftuarit tan pas pak.
se haro. Sot e sti falë të qitha se unë jam ajo. Më katin ti me tia. Sa po do flisja, nuk do përkisja. Tua dhe ja eshte lak. Sa po do prisja, një tjetër kisha. Unë e prenoj se ja. Kthehemi në studio pas pak muzikë menus muzikore të Stelës për këtë ditë të sotme. Duhet pak muzikë shqiptare përveç asaj italiane pasi rap apo për ta thyer. Nuk e paraqykova. Megjithatë, kthehemi sërish në studio, pas pak do të jemi në lidhje direkte me një nga ambientet në kryeqytet, por për momentin përcjellim atë porcionin e duhur dhe të nevojshëm të çdo mëngjesim për sa i përket informacionit. Sigurisht, informacionit që kanë bëjnë me jetën tonë të përditshme, jemi gjithmonë e më tepër kurioz të dim se çfarë ndodh me parat tona, cilat janë vlerat që ndryshojnë nga dita në ditë, kështu që do të shojmë bashkë këmbimin valutor dhe natyrisht krahas këtij materiali do të vijë edhe horoskopi gjithmonë i rëndësishëm për të na udhëzuar në mëngjeset tona. I ndjekim dhe rikthehemi pas pak për të qenë gati në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen ton Luna Metasani. Mos u largoni. Dollari amerikan blihet me 122.5 lek dhe shitet me 123.5 lek. Euro blihet me 139.6 lek dhe shitet me 120.1 lek. Poundi britanik blihet me 186.5 lek dhe shitet me 187.2 lek.
japonez, blihet me 0.92 lek dhe shitet me 1.02 lek. Franka zviceriane, blihet me 127.5 lek dhe shitet me 128.1 lek. Dashi, ideja që nuk i keni shfrytëzuar deri në fund talentet tuaja do t'ju bëjë të gatshëm të përfshiheni në një aktivitet që nuk e kishit menduar. Shijojeni. Demi, mos mendoni se duke i manipuluar të tjerët për të realizuar ato që ju leverdisin, arrini të tregoni pushtet dhe mençuri. Të tjerët mund të jenë duke ju toleruar. Binjakët, një udhëtim i shkurtër brenda për brenda vendit do t'ju ndryshojë plotësisht humorin. Mos e ndrydhni veten dhe bëni ato që dëshironi me zemër. Gaforia, keni kohë që nuk meditoni për rrugën që po ju merr jeta, për ëndrat tuaja, për mundësitë dhe ato që po ju pengojnë. Gjeni një vend të vetmuar dhe zhytuni në mendime. Luani, një mik ose mikesha afër do t'ju habis pa mas sot me një vendim për të dalë nga mënyra si e keni njohur zakonisht. Do t'ju pëlqej ky rol i ri i shoqërisë suaj. Virgjëresha, dita e sotme është e gjitha rreth humanizmit. Jepni kontributin tuaj për ta bërë botën një vend më të mirë me çdo mundësi që ju jepet. Mos hezitoni të bëheni të dobishëm. Peshorja, familja po ju kërkon të jeni më të vëmendshëm në jetën e përditshme. Lërini më njëm pyetjet që ju mundojnë zemrën dhe përqendrohuni tek çështjet reale. Krepi, ndonë se parat nuk janë një problem për ju në këtë rast, bëni mirë të konsumoni më pak dhe të kurseni më shumë. E ardhmja nuk i dihet, ndaj mbani një as në mëngë. Shigjetari, asgjë në jetë nuk ndonë nëse ju nuk e lejoni atë t'ju shqetësoj dhe t'ju mundoj. Përqafoni lumturin dhe gëzimin sot, e nesërmja është një mister të cilin e skalitni nga dalë sot. Briciapi, një takim e njërës shumë të rëndësishëm të karirës suaj, do të vërë në pikpyetje disa vendime që keni marrë më parë, të cilat nuk do të ngjajnë shumë të zjuar. Mbani situatën nën kontrol. Ujori, pavarësisht dëshirës suaj për të qëndruar larg çdo njeriu sot, nuk do të jeni në gjendje të bëni asgjë për këtë çështje. Pranoni praninë të tjerëve dhe respektojini ata. Peshqit, një sëmundje brenda familjes ju ka shqetësuar pa mas. Jepni ndihmën tuaj dhe qëndroni pranë të tjerëve që të mos e përjetojnë shumë keq. Sëmundja do të kalojë. Mirë, themi në studio, pas parashikimit të yjeve, për gjitha ta, letë themi cilët janë pak, apo e presin, disit fiksuar, pas parashikimit se çfarë do t'i dhurojnë yjet në ditën e sotme, shkojmë, mos lëm lunën të presë. Sigurisht është gati. Gjendet një nga ambientet e kryeqytetit, në parkun
në parkun pranë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Luna, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Luna. Mirëmëngjes, Gjergj. Çfarë ndodh aty, ose më saktë, çfarë do aty? Sot ju themi mirëmëngjes nga Parku Rinia, nga një ndër parqet më të bukura të kryeqytetit. Kemi ardhur jo pa një qëllim në këtë vend, sepse Tirana, kryeqyteti, është zgjuar në javën e solidaritetit. Nga data 13 deri në datën 19, Tirana, Bashkia e Tiranës, në bashkëpunim me disa organizata jo qeveritare, kanë ndërmarrë nismën Tirana Dhuron. Tirana Dhuron. Çfarë dhuron? Nisma Tirana Dhuron, e cila në fakt çfarë konkretisht, Luna, dhe ku dhe cili është qëllimi në këto un kam parë pika të ndryshme në kryeqytet edhe gjatë pasdites dieshme, por edhe në përvende të ndryshme, okay, Tirana Dhuron, të aspekteve të ndryshme, çfarë konkretisht, ku shkojnë, për çfarë qëllimi, janë disa pyetje që ti do t'i zgjidhësh, ndoshta edhe fal të ftuarit. Po. Patjetër, për të folur më shumë rreth kësaj çështje dhe kësaj nisme, un kam dy të ftuarit e mi, dy aktivistë të kësaj, dy prej aktivistëve, nëse mund ta themi kështu më mirë, sepse nuk janë vetëm dy, janë shumë të tjerë më pas, është Albiona Muçoimaj dhe Blendi Bregu. Albiona dhe Blendi janë dy aktivistët e kësaj nisme, të cilët janë në krye të gjithë punës për të mbledhur këto çfarë qytetarët e Tiranës dhurojnë për të shkuar të gjithë fëmijëve dhe personave në nevojë. Ajo që më duk interesante ishte një thënie të cilat këto e kishin shkruar përkrah aktivitetit Tirana Dhuron. Ne thoshte nuk mund të ndryshojmë botën, një person i vetëm nuk mund ta ndryshojë botën, por ne mund të ndryshojmë botën e një personi, mund të bëjmë më të mirë jetën apo ditën e një personi të caktuar. Ndërkohë un kam Albionën edhe Blendin. Mirëmëngjes Albiona. Mirëmëngjesit. Faleminderit që pranuat të jeni për Ora News dhe të flasim diçka më tepër rreth aktivitetit të Tirana Dhuron. Faleminderit juve për thirrjen. Atëherë kur është filluar si aktivitet dhe çfarë synon konkretisht? Atëherë, si aktivitet ka nisur eksaktësisht para 2 ditësh, datë 13 tetor dhe finalizon në datë 19 që është dita e lumturimit Nën Terezës. Konkretisht synon mbledhjen e sa më shumë ndihmë, ndihmave nga qytetarët e Tiranës, të cilat do shkojnë për personat në nevojë, për njerëzit në nevojë, përfshirë këtu fëmijët, përfshirë pjesëtarë të komunitetit rom apo familje të tjera të cilat nuk janë të pamundura për të siguruar nevojat e tyre. Mirëmëngjes Blendi. Mirëmëngjes. Kush dhuron? Shumica janë djem të rrjet dhe vajzat të rrjet të dhurojnë. Ne duam që të dhurojnë gjithë edhe pleqt, se normalisht edhe kanë nevojë edhe mosha e rritur, mosha e tretë kanë nevojë. Zakonisht dhurojnë rrobe, po më bukur është, po më pëlqen më shumë po dhurojnë dhe sende si ngroje. Ato çfarë konkretisht që duhen personave në nevojë? Këto janë ato që po pëlqen më shumë se po dhurojnë. Deri tani si ka ecur, pavarësisht se ka 2 ditë si aktivitet? Okej, 2 ditë ka si aktivitet, po aq shumë se ne nuk e prisim se po dhurojnë shumë njerëzit. Më pëlqen më shumë se është prima re që po dhuron. Se sa prima e vjetër, se brezi i tretit, dytë, se ato normalisht duhet dhurojnë, se ato e din jetën, ku se brezi i parë në thëza, djemë të ri dhe vajzë atëre që po dhurojnë gjithçka që kanë tyre, gjithçka, vazhdon libra, kretoret, pa përësim gjithçka, në robet. Pra nuk është të thënë që duhet dhurosh patjetër një vlerë monetare, diçka, jo. Mjafton të dhurosh çfarë ti ndjen se duhet. Vlera monetare s'po dhurojnë, sepse nuk në një kosh të tillë nuk mund të dhurosh dot vlera monetare, sepse punë parë të diçka të tillë. Por rrobat e diçka shumë e mirë dhe bazenia që po dhurojnë jashtë. Shumë mi se po na pëlqen gjithë edhe momentin ku po i dhurojmë ato, të gjithë familjet po i duan. Luna, fal, po Stella. Në fakt, si procedohet pas aktivitetit, pas mbledhjes së fondeve apo dhuratave që jepen, si bëhet shpërndarja e tyre dhe si shkon konkretisht dhe te kush kategori fëmija është në këtë rast? Për ta kuptuar pak më tepër dhe ata që na ndjekin në këto çaste. Si procedohet pasi mbledhen të gjitha ato çfarë qytetarët dhurojnë? Kujt i shkojnë këto ndihma? Si është përcaktuar se cilit do t'i dhurojnë? Atëre, ajo që ne kemi menduar nuk ka qenë që t'i grumbullojmë gjitha dhe pastaj t'i shpërndajmë. Duke qenë se dimri po afron dhe familjet duken që ka nevojë për to, ne kemi nisur që dje fushatën e dhurimit. Do me thënë, janë bledhur rrobat, janë përcaktuar që ato janë përcaktuar dy familje në bashkëpunim me bashkinë dhe me shërbimin social shtetëror, ato kanë përcaktuar familjet më në nevojë. Dhe ne dje, unë së bashku me Blendi dhe aktivistë të tjerë, normalisht përfaqësues nga bashkia dhe shërbimi social shtetëror, kemi shkuar tek këto familje dhe u kemi dhuruar atyre sendet që deri më tani ishin mbledhur. Ishte dy familje eksaktësisht, njëra prej 5 personash dhe familja tjetër prej 4 personash, ndërkohë që familja e dytë
ishte pat kryetarin e shtëpisë, them të familjes, dhe duke që ishin persona në nevojë, ishin të komunitetit rom dhe në mënyrë tillë ne procedojmë. Domethënë i marrim ndihmat, i mbledhim, fillojmë t'i ndajmë dhe i shpërndajmë në kohë reale. Këto ndihma shkojnë vetëm për persona që jetojnë në kryeqytet? Me thënë të drejtën ne jemi munduar që pak a shumë ti finalizojmë në Tiranë, përderisa e kemi nisur Tiranë adhuron. Jemi munduar këtu në Tiranë. Nëse do mblidhen aq shumë ndihma, kemi menduar edhe për një pjesë të personave që kanë qenë të përmbytur në Vlorë nga përmbytjet e fundit, kemi menduar që ta përfshijmë dhe atë. Po gjithçka domethënë është në dorë të qytetarëve. Sa më tepër të dhurojnë ata, aq më tepër mundësi kemi ne që t'i ndihmojmë të tjerët. Blendi, si aktiviteta do të shtrihet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë apo do të mbetet thjesht si nisëm vetëm në kryeqytet? Nuk e di për këtë pjesë saktësisht, po në Tiranë kemi vendosur të paktën një herë në muaj. Basë kësaj të ndatës 18-19 fundi, vetë njën e muaj dhe shpëndanë koshën dhe për Tiranë, që tjenë pakten të dhurojnë njerëzit. Këtë jetë vetëm për muajnë të torë, apo do të vazhdoj si njësë? Gjithmonë, si njësën të vazhdoj gjithmonë, njërë në muaj, gjithmonë, se nuk më dhe bëndo për dita, se njerëzit s'kanë të dhurojnë për ditë, po pakten njërë në muaj të dhurojnë ditë shka, se do dhe ushqim. E në dishtë e mirë, po bëni një thirje, se pakten dhe ushqim dishtë shumë shumë mirë, se kanë shumë nevoj për ushqim se sa dhe për robe. Ka shumë nevojë. Kështu që një herë në muaj, paktën me gjithë bashkinë e Tiranës do vendosim kosha që kemi nëpër disa kryqëzime të Tiranës. Jona, a si nisëm Tirana dhuron, a shoqërohet me ndonjë aktivitet tjetër ekstra? Atëherë, pak a shumë jemi munduar të ndërturim Tirana dhuron me Tirana pa makina. Tirana dhuron finalizon datën 19, që është edhe dita e lumturimit Nën Terezës, ndaj edhe ne kemi quajtur java solidare, ndërsa me ditën pa makina e cila do të organizohet në 18 tetor, aty do jenë disa aktivitete dhe disa organizata, si që është për shumë Pitapi. Pitapi është një organizatë e cila në periferit të Tiranës mundohen dhe qepin roba nga gratë që jetojnë në këto zona. Pitapi ka vendosur që t'i bashkohet nismës tonë dhe në datë 18 të djelën a i do dhuroj disa prej badi për fëmi të cilat janë me përbërje pambuku, dhe vlera e mbledhur, vlera monetare e mbledhur nga shitja e këtyre badive do të shkojë për familjet në nevojë. Do t'i bashkohet ndihmave që ne po mbledhim. Luna, ndërkohë pozicionimi aty tek parku i Tiranës, në zemër të Tiranës, duhet thënë, nuk është rastësishëm apo jo? Besoj do të vlejë që ndoshta edhe ata që na ndjekin mund të shkojnë konkretisht edhe pranë kësaj stende për të ofruar ndihmën e tyre, qoftë edhe modeste. Në këtë zonë strategjike, besoj që është me qëllim, apo jo, nuk është rastësishëm. Patjetër, në fakt, deri më tani janë vendosur tre prej këtyre koshave të dhurimit, një ndodhet këtu te Parku Rinia, tjetri ndodhet te Libri Universitar, dhe i fundi sapo u vendos tek Lulishtja te Komuna e Parisit. Normalisht është një pozicion strategjik, ku njerëzit, këtu ka më tepër fluks njerëzish, lajmi mund të përhapet më shpejt, dhe normalisht në qofse një person kalon këtu dhe shef pyet që çfarë po ndodh, shkon në shtëpi, përgati diçka dhe sjell, siç ka ndodhur domethënë se ne eksperiencën prej dy ditësh e kemi te Libri Universitar, që kalojnë, pyesin dhe vinë në moment i sjellin domethënë dhuratat. Prandaj është zgjedhur si pozicion strategjik pasi kalojnë më tepër njerëz. Mirë. Luna, besoj se ishte një kuadër i plot, nuk di kishte diçka për të shtuar, por fakti është kuadri i plot i një nisme interesante në këtë periudhë me ngarkesë sociale dhe ku shumë njerëz janë në nevojë dhe mund të përfitojnë nga kjo nisëm qytetare bashkisë, ku mbi të gjitha kontributi i përket të gjithëve. Mirë, faleminderit. Të përshëndesim Luna. Faleminderit, përshëndetje të ftuarit e tu, cilët janë dhe aktivistë të kësaj nisme në jo pak qendrat kryeqytetit. Mirë, gjithë do takohemi nesër sërish me një tjetër direkte, por një tjetër çështje interesante. Ne do të vazhdojmë përpara se të shkojmë në publicitet, përcjellim edhe një le të themi, duke qenë se Johana e skuadrës kombëtare kaloi tashmë. Por jo, jemi kuqezi. Ti e prap kuqezi, unë gjithashtu e kushdo tjetër. Bedemi deri në maj një farë mënyre, deri në qershonin e ardhshëm, do të pasoj historia e ritmit skuadrës përfaqësuese të futbollit. Megjithatë, duke qenë se jemi vetëm pak ditë pas eventit historik, natyrisht do të ndalemi edhe të dielën në formatin e transmetimit sportiv, po ndalemi një kartolinë për trajnerin Deviazi. Thjesht është një kartolinë nisur nga momentet dhe çastet e tij në ndeshje të ndryshme dhe kthehemi sërish në studio pas publicitetit me recetën e krenarit. Për sot po mbetemi në një moment një kartolinë përgatitur nga Endri, si zakonisht. Sigurisht. Fantastik montazh për trajnerin ton. Ta përcjellim. Thank you.
le regole del gioco, ma voglio viverla così questa avventura, senza frontiere, con il cuore in gola. E il mondo in una giostra di colori, è il vento a carezza le bandiere, arriva un brivido e ti trascina via, e sciogli in un abbraccio la follia. Notti magiche, inseguendo un cuore, sotto il cielo di un'estate italiana, e negli occhi tuoi, voglia di vincere. Sogno che comincia da bambino e che ti porta sempre più lontano, non è una favola, è dagli spogliatoi, escono i ragazzi e siamo noi. Notti magiche, inseguendo un gol, sotto il cielo di un'estate italiana, e negli occhi tuoi voglia di vincere. Mirëdita ju që jeni duke na ndjekur nëpërmjet ekranit të Ora News. Ja, pra jemi sot për të gatuar, por nuk jam vetëm. Sot un kam sjellur një mikun tim, një shef shumë i mirë dhe shumë i njohur në gjithë restorantet e Tiranës. Ai quhet Lindi. Përshëndetje Lindi. Përshëndetje. Si keni kaluar? Mirë. Faleminderit që pranove ftesën për të na sugjeruar për teleshikuesit tan që janë të shumë në këtë mëngjes këtu në Ora News, që me propozimin tënd ti të japësh një ide ndryshe nga idetë e mia. Faleminderit juve. Atëherë çka keni menduar që të gatoni për teleshikuesit? Kemi menduar që të bëjmë një risotto me krem panxhari dhe tartar shpate. Tartar shpate, peshun shpate. Atëherë të prezantojmë të gjithë përbërësit. Atëherë. Orizi. Kemi qepën. Po. Panxhari dhe peshun shpate. Peshun shpate. Atëherë para se ne lindit të fillojmë me sjarimin, domethënë me gatimin dhe hapa stabin e të sjarim me çfarë do të veprimi. Unë dua pasi ne në rubrikën ton kemi miq tan të pandar, siç është Aveksi me vajin Flora, dhe vajin Artis, kemi vezën Reas, kështu dhe kemi dhe Eco Market që na mundson lëndën e parë për gjithë teleshikuesit tan. Atëherë pa humbur kohë dhe peshk mulin që na mundson peshkun. Atëherë pa humbur kohë fillojmë hapa savin me sjarimin e recetës dhe ndërkohë dhe flasim. Për këtë si fillim marrim panxhari, e qerojmë. Po. Në kjo është etapa parë, domethënë që ne të fillojmë gatimin e risotos. Domethënë do të bëjmë në fillim kremin e panxharit. Duhet të bëjmë kremin e panxharit. Panxharin do ta bëjmë në mikser, pastaj do ta kalojmë në mikser. Në mikser. E kuptoj. Atëherë ja për gjithë ju anvisat që jeni duke na ndjekur në këto momente, Lindi është duke prerë panxharin. Atëherë është një kënaqësi e veçantë që domethënë atë që ditë ta transmetosh të teleshikuesit, pasi teleshikuesit tu në Ora News janë të tepërt, të shumtë. Ditë për ditë ato na ndiqin në mëngjes dhe unë ju uroj një mëngjes të mbar, një ditë të mbar.
Unë sot kam lindin këtu, një shef vërtet me përvojë të gjatë. Falënderit dhe një lindje që pranove ftesën tonë. Atëherë edhe një pyetje në emër të teleshikuesve që unë kam dëshirë për ta bërë, si ka lindur dëshira për të gatuar, por ndërkohë edhe ne flasim dhe gatuam se nuk kemi shumë në favorin tonë në minutazhin që ne është caktuar. Vërtet është kënaqësi që domethënë të kemi shefa her pas here. Unë kam thënë teleshikuesve, domethënë që do kemi shefa të shumë domethënë për të gatuar. Këto e kemi gati. Po. Atëherë unë po vizë që mos ta marrë ajër. Atëherë çdo gjë e kemi në rregull, kemi ndezur zjarrin këtu, kemi ujin. Ujin. E lëm të marrë hapin në maksimum sa doni dhe sa të nxehet uri të marrë një val. Pastaj shtojmë panxharin. Po, derisa të marrë valë. Ndërkohë çfarë bëjmë ne derisa të ndërkohë ne fillojmë të shpjegojmë rradhën e Prajem qepëm, që do bëjmë bazën e risotos. Emocionet mos u mërzit, se çdo teleshikuese e kupton kur është një i ftuar, ti nuk je në shtëpinë tënde këtu duke gatuar. Je në këtë shtëpi të madhe televizive, këtu në Ora News, dhe emocionet janë të dhirën të mbus. Ty ti je sa më i lirshëm. Atëre, Lindi, kemi prerë qepën, kjo është baza e risotës. Kjo është baza e risotës që do bëjmë. Presim qepën, shtojmë vajin altis. Kemi këtu, altis. Ide. Ndezim pak. Po. Ne, shkrepse. Atëre, shtojmë vajin altis. Po do keni dhe vitamin, një gjalp në mrekullueshëm. Po, shtojmë dhe pak gjalp. Atëre, merë një gjalpin aty. Merë, mu. Ja, pra, vitamin tonë të mrekullueshëm, gatuani me të vitam, gjithë i zonjën zë të rritë. Atëre, Lindi po ndihmoj dhe unë, pasi sot jam asistenti jo. Atëre, ja, ku kemi, edhe vitamin ja, ku kemi. Më falë pak, ta lëmë atë që. Ta shikojmë? Tani. Atëre, jemi në radhë e dy të punës, të eqim dhe të që kam ata fokusërës të më mirë, vajnë altis. Sa të shkri gjalbi. Po. Ma në vrëmë qikë në zjarë në ullin. Gjallë të idhet me vajnë për arsye që mos të ditë vajnë për ullinit mos të digjet. Po, e të tjetë kremoze. Tjetë kremoze. Tjetë kremoze. Shtemë orizit. Do edhim qepën të idhim? Po. Dhe më thënë, kjo është baza e risotos. Unë kam të reguar edhe teleshikuese kur kam bërë risoto. Edhe falenderoj që zgjodhët një recet të thjesht. Pasi kur thras miqtë tjerë edhe ata bëjnë recetat të komplikuara. Ne ti sot për panxharin në shtëpi tona, çdo kush e ka, dhe më thënë, e kemi përdorur salatë. Dhe më thënë, po tashmë ka ardhur momenti që panxharin të përdorin dhe të orizi dhe të spageti dhe të mishët e ndryshme. Dhe ka një shije shumë të mirë. Vërtet. Ja, pra kjo është teknologjia, risia që ne sillim her pas here. Ti e shtoj orizin? Shtojmë orizin tani. Oriz para bëj lehtë, kokër vertë. Ja, pra një risotto e këndshme, të falenderoj për bazën, për këtë vërtet të aq mirë të risotto. Atëre, ujë i panxharit. Shtojmë. I tregojmë radhën tjetër, radhën e partë punës, se të pozijim panxharit. Pozijim panxharin, shtojmë panxharin në ujë. Atër ndërko, unë jam duke e përzirë orizin. Na duhet dhe pak verë. Pak verë, përse konjakë. Ndërko, jemi duke e skuqër orizin, që kemi edhe qepët. Qepët, tani është gati, që ti tashuaj me verë. Të bardhë. Verë të bardhë. Edhe, idhe. Kurdoni. Qa me ndonë dhe qa në sugjeronë? Jemi gati të bëjmë bazën e risotos, të ziri akoma, dhe vazhdimisht... Do t'a përzirë, me pasirë. Do t'a përzirë që të nëziri amidonin. Po, dhe edhe të fryet. Dhe të fryet o rizi. Mërtet një shef i mirë me eksperiencë, dhe më përdor të termë të amidonin, me hodë të gjitha to, unë përzirë. Atere, unë kam një pytje dhe ne mërtere shkuz. Mere, ndërkohë dhe punem. Ne peshë unë shpat tashme, qa do t'a presim, do t'a zihim, si do t'a skuqim, si do t'a... Peshë unë shpat do t'a lëmë si qësh, krudo, do t'a thjesht do t'a bëjmë
Dhe do ta vendosim tek risotto. Do ta vendosim krudo ashtu, po do ta presim pak holla si. Pak holl, do ta bëjmë kubike. Aha. Ah, do ta bëjmë si shtat, domethënë tartar. Tartar, po. Tartar, po, po. Do ta marinojmë me vaj nardis, një vaj mrekullueshëm. Shumë mirë. Faleminderit Avek, si e gjithmonë në shërbim. Është vaj që vërtet ja vlen. Në vërtet. Unë ndërkohë jam duke përzier orizin her pas here. E falenderit që pranove ftesën tonë, pasi ka shumë shef që e kam në kullajt të punojnë, se sa edhe të gatuan e të flasin. Dhe më thënë, është vërtet, është një gjë pak e vështirë, dhe më thënë, ku nuk jemi suar. Tartar mund bëjmë dhe me salmon, mund bëjmë dhe me levreku, dhe me viqin. Me viqin, suto, me viqin, me filetën e viqin, me një dverë veze. Po. Vërtet, tartar, por nuk jemi mësuar në shqiptarët. Atëherë peshku të shpjegojmë që konsumohet dhe i gjallë. Peshku konsumohet dhe i gjallë sepse ka shumë kalori kur është dhe shumë i ushqeshëm. Vërtet. Këto i presim në kubike të barabarta? Po. Tartara këtu dallohet ku e pres çdo gjë të barabartë. Atëherë doni një tas tjetër, urdhoni të japim tas tjetër. Po. Që ta marinojmë. Urdhoni dhe vajin altis. Nikosisht tani. Mhm. Kripën. Jedhëm kripën. Ishte piperin e zi. Piperin e zi. Dhe vajnë. Vajnë alti. Shumë, shumë. Unë ndërkoh jam duke e përzirë. Unë t'i edhe pak ujë, shifeni pak t'i ndimoj. Po, do dhe pak ujë. Ja barandishin hap pas hapi për gjithë i zonja zotri. Jemi duke gatuar një risotto nga shef Lindi me krem panxhari dhe tartar peshku shpat. Është një recetë vërtet fantastike. Gatuani kështu siç shef Lindi po ja gatuan. Shef Lindi unë po flas diçka më emërtat se tashmë dihen emocionet e tepërta që ju keni ndaj kamerës. Atëherë flisni sikur unë jam zonësi jot. Nuk ka asnjë gjë të keqe, unë po ja them kështu publikisht. Pasi aty do të shlirosh nga çdo lloj emocioni. Atëherë këtë kemi gati. Tani presim që risotto të bëhet gati. Hapim pak zjarrin, pak më shumë. Dhe të merrim me panxharin. Ta shohim panxharin dhe çfarë faze ka vaj. Tash më ka ardhur momenti, besoj edhe mund të jetë bër. Po, shifë edhe një herë. Kemi gati. Mund të ndihmoj që ta nxjerrë në këtë tushit akulloj. Po tani është gati. Por edhe 2-3 minuta ajo do që të bëhet, pasi ka zjarë në maksimum. Atëre, panxharin, për gjithë zonjën zotëri e vëmë në radhën e partë të punës. Marim një godë. Mikser. Mikseri. Mund të jetëm dhe vajnë altis, në këllushëm. Shtojmë pak kripë. Fikim këto se është që kemi gati, e ekim nga zjarri, që mos të zbutet. Mikse. Marim mikseri. Atëre t'i shpjegojmë të rishikuzve tanë. Në këtë pjatë që ti ke këto. Në parë se ti ta bëjmë kremë, pasi gjithë të rishikuzve tanë në këmë parë. Në shpjegojmë rrafën si të dhe vendosësh dhe atë, dhe mëndë që të rishikuzve të rëgëm. Atëre, aty ku e ke këto, s'ka problem. Këtu do vendosim, në mes do vendosim tartarin e shpatës. Po. Pasaj do ambushim me risotto me kremin e panxhari. Me kremin e panxhari. Po. Do më thonë, kremin e panxhari do kaloj këtu. Kremin e panxhari do kaloj të risotto, ndërsa të lidhet bëhet në një mas, dhe pasaj do të kalojmë në pjatë. Në shqipur, për ju am visa që e ndurë në ndegu të momenti, shko pa sa thjesht, kjo pjatë e se vjo falindërë e lindje dhe jepi. Atëherë çdo gjë është gati. Tani kemi gati. Ne shtojmë kremën e panxharit. Po. Shkojmë për një risotto e kuqe. E ndezim sërish dhe pak që t'i japim flakon. Shtyje pak të ndezim. Nërko e të razojmë. Po. I shtojmë ta kripë. Piper dhe e trazojmë vazhdimisht që të nëzirim amidonit të bëhet krem. Tuk, tuk, tuk.
Java një vërtet një risotto. Merrni panxharin, përgjithë ju ambisa që ndonë antikën në momente dhe shtoni tek orizi, te baza orizi që ne kemi bërë her pas here, ja kemi sugjuar. Një bazë e njëjtë bëri dhe shef Lindi, mund ta hapim ne, s'është problem. Dhe përzieni këtu. Merrni peshun shpat, në rast se ambisa do kemi pesh shpat. Mund ta bëjmë me levrek ose me kokë. Po me çdo lloj peshku mund ta bëjmë. Çdo lloj, edhe me salmon. Dhe me salmon. Ja pra. Zgjidheni këtë lloj mënyre siç shef Lindi po ja më vjen servi. Atë është shumë pa kosto. Shumë pa kosto. Një recetë thjesht. Dhe shumë e thjeshtë, shumë e bukur, domethënë për një fundjavë ku ne mblidhemi me familjarët ton, shkojmë pa kujt. Ëh. Ëh. Vërtet e bukur. Nën kur më thonë si ka mundësi në ato 20 minuta që ti ke në dizucion e gatuar, unë se më shumë e thjeshtë, do të ndjekim radhën e punës. Nëse di radhën e punës, do që është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Atër mund ndihmosh me trazimin e sa të bëj pa tjetër, pa tjetër. Gati pjatën. Kjama tartarën. Tartarën. Me çfarë do lloj peshku që ju të keni në shtëpinë tuaj ose të shkoni të merrni të peshk muli. Ama edhe dosë, tartarë. Shumë e bukur. Një dekor vërtet i bukur, e bardhë me shilliqe në risotto më mbrapa. E ngjeshim. E ngjeshim që të ruaj formën. Çdo gjë, perfekt. Këtë kemi gati, e që... Po, çfarë do të ndihmojmë, urdhoni? Vazhdojmë dhe 30 sekonda ta... Ta përzinë dhe sa gjallë të tësh... Të lidhet. Marrë një lugë. Po, edhe lugë në ty. Ja pa, e thjeshtë, 15 minuta gatim për 4-5 persona. Unë ta gatojmë thjeshtë, do ndjekim të ratë punë, do hapim pjatat. Kjo është një pjatë për gjithë të rishkuës që do në qastë. Do të fillojnë një tavolinë me brusketat të ndryshme, me salaturinat të ndryshme, dhe ndërkohë ambisa që gatuan ose në restorant, kjo duhet e nxehtë si pjatë, nuk para përgatitet. Këtë e ke dhe si antipast dhe si pjatë të... Po, mund ta servim në pjatë dytë. Po, për pjatë dytë dhe më mbrapa të konsumojmë një pjatë. Sepse ka tartarin, ka dhe risoton që ka dy shije të... Ja, pra, në një pjatë të ndërthura dy shije. Dy shije të ndërthura. Kjo është misioni jonë për të treguar vërtet të reshkuzit. Njëra është e ngrohtë, kurse tjetra është e ftohtë dhe... Gati, kemi gati. Se do thonë të reshkuzit, ngjeri duke përzyre, shef. Po, pse do përzyre, shef të kryoj atë... Kremozitetin. Po. Në kujdes, ndiqemi pra, lutëm kamerën sta fokusoj. Mund të ndihmoj unë, atëherë ta kthej pak të kështu, hidhe një ndjeshëm. Vërtet një pjatë e bukur, ma e këtu merrni katër picete që ta fshim. Atëherë, po e ndihmoj pak, ta heqim pak të dhe te për te, dhe ta hapim pak të. Po e ndihmoj. Faleminderit. Na falni shef Lindi, si u futëm në dorë. S'ka problem. Atëherë ti themi gjithë rishikuesit pse i bie risotos. Atëherë i bie risotos që të vinë në një formë dhe të vinë një... Atëherë. Me kujdes. Heqim tartarën. Po gjithë të sajnë zotri. Fantastik, fantastik. Me kujdes. Heqim dhe pak. Atëherë, shef Lindi, të lumshim duar, po më vetëm e në hatjen tënë. Me një hatin, e shoh që e ke gatuar perfekt. Kjo është pjata. Qëtë e këndi servire të pjatave tonë. Atere, Shef Lindi, falinderi që pranua ftesën tonë. Falinderi t'juve.
Faleminderit edhe në emër teleshikuesve pas e ti dhe një propozim ndryshe nga propozimet e mia. Edhe i themi teleshikuesve se sërish nesër do jemi sërish bashkë. Ne do një propozim të rëndë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për ju zonja zotëri që na ndoqët. Thank you.
pak muzike bukur e nevojshme gjithmonë mëngjeset tona aq më tepër kur i paraprim bisedave të cilat natyrshëm tërheqin vëmendjen tuaj dhe janë plot vlerë. Ne në fakt minutat vazhdim do t'ja dedikojmë fizioterapisë. Sa e rëndësishme është ajo në një pjesë të madhe së sëmundjeve me të cilat ju miqë dashur përballeni. Sa e vlefshme dhe në cilat raste vlen për të kuruar problematika të caktuar. Do t'jemi me një mjek specialist në fizioterapi dhe kryesisht në hapësirën e traumës, duhet thënë, është një njeri i cili punon në mënyrë të vazhdueshme me të gjitha rastet problematike, por sigurisht edhe problemet e përditshme me të cilat ne bashkëjetojmë. Do të kemi një kohë të dedikuar ndaj fizioterapisë, por vetëm pas pak çastës, sepse për momentin dua t'i referohem një materiali i cili thjesht na orienton dhe na udhëzon drejt rrugës së fizioterapisë. Pikpyetje do të zgjidhen pas pak në studio në një bisedë e cila do të vi enkas për gjithë ju ndaj kërkoj vëmendjen tuaj. Ja ku jemi rikthyer më njëherë pas hapësirës publicitare, natyrisht bisedës në studio e kemi paraprirë më së miri edhe duke ngacmuar paksa në lidhje me fizioterapinë, por përgjigjet e vërteta sikurse ja u theksova edhe pak më parë, do t'i marrim pikërisht nga një specialist i fizioterapisë, por jo vetëm kryesisht edhe në fushën e traumës. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio Dorian Metën. Mirë se erdhe Dorian. Mirë se u gjeta. Edhe kënaqësi që të kemi në studio për të folur për një temë që unë besoj interesi do të jetë shumë i madh, duke folur nga rastet më të thjeshta kur fizioterapia vlen e deri tek ato të cilat janë rastet e traumës, rastet fatale. Por... I paraprim edhe me insertin, natyrisht do ta ilustrojmë gjatë bisedës, në fakt një fizioterapi e cila në fakt në kohën e sotme është bërë mjaft masive për shumë njerëz dhe shumë e domosdoshme. Dhe sigurisht vlen edhe në rastet kur nuk kemi ndoshta një problem shëndetësor për ta nisur këtu si fillim. Si mund të jemi ne praktikues, le të themi të fizioterapisë në kushtet kur nuk kemi ndonjë problem specifik në fizikun tonë. Atëherë bëj një parantezë të vogël. Vetë fjala fizioterapi do të thotë pra terapia kundrejt natyrales. Gjëja natyrale përveç të folurit dhe të jetuarit është lëvizja. Nuk është domosdoshme prezenca ose të shkosh me së zbën të një fizioterapist, sepse mjafton thjesht një aktivitet në ditë, mjafton një orë, mjafton një përkujdesje dhe një vëmendje kundrejt fizikut, për të qenë në formë me trupin, mendjen dhe automatikisht me shpirtin. Është rëndësishme aktiviteti, pra bën pjesë e fizioterapisë, për të mbajtur një ekuilibër mes jetës së përditshme, pra gjërat që ne bëjmë në përditshmërinë tonë, dhe asaj pjese të fshehur, pra që është mirëqenia jonë e brendshme. Është e rëndësishme të kuptohet kjo gjë, sepse jo me do e mos të gjitha problemet kanë nevojë për një fizioterapist. Fizioterapisti është guida, nëse më lejon fjalën, pra drejtuesi, për të ndihmuar individin për të arritur ekuilibrin e tij. Kjo është dhe është pika kyçe për të marrë masivisht të gjitha apo absolutisht, jo? Pa për të marrë një vlerësim dhe për të bërë një vlerësim të problemit apo të jo problemit. Sigurisht pastaj që fizioterapisti futet në pjesën e problemeve me kompetenca të ndryshme, me cilësi të ndryshme, sepse çdo problem ka nevojë për një aktivitet, për një mobilizim të ndryshëm sipas rastit. Se fusha e fizioterapisë është shumë e gjerë apo jo? Fusha e fizioterapisë është një fushë absolutisht absolutisht e gjerë. Konsidero faktin që fizioterapia ka lindur me njeriu. Domethënë, nëse njeriu ka mësuar të heci, është sepse ka nevojë për të arritur gjithmonë më shumë. Dhe fizioterapia është gjithmonë në evolim dhe jo vetëm ka tendencën në përmirësim kundrejt thashë edhe një herë këtij ekuilibri mes fizikut, që është kryesori dhe mendjes shpirtit, pra e terapisë kundrejt natyrales. Është ura lidhse. Eksakt, eksakt, eksakt. Dhe fizioterapia është instrumenti për të arritur këtë rezultat, është instrumenti. Dhe besoj përveç rasteve të zakonshme ku ndoshta ne duhet ta fitojmë kulturën e mirëmbajtjes së fizikut ton, ka raste kur ndodh që të kemi probleme shëndetësore. Cilat janë ato probleme të cilat vërtet kanë nevojë për fizioterapi që të kurohen? Shpeshherë orientohemi drejt medikamenteve, nuk gjendet zgjidhje, sepse realisht trupi mund të ketë nevojë për fizioterapinë. Cilat janë këto raste? Atëherë, medikamentet janë gjithmonë shoqërues kundrejt një problemi shëndetësor. Pra janë, të themi, pjesa finale, duhet të jetë pjesa finale për zgjidhjen e një problemi. Për sa i përket fizioterapisë, sigurisht që ka nevojë traumat absolute, operacionet ortopedike, pra që janë si derivat e rupturës të ligamenteve, problemeve të gjunjve, në rastin e futbollistëve, problemeve të artikulacioneve të shpatullës, të brylit,
Dhe, pastaj futet një pjesë e problemeve të shtyllës kurrizore, pra të lidhura me posturën. Okay? Kemi pastaj probleme të cilat kanë nevojë për fizioterapi, siç mund të jetë problemet e qafës, spoliartroza, artriti. Që këto janë dhe masive këto janë, dhe shqiptar. Duke, duke parë, exakte, duke parë dhe vëndodhjen e, e Shqipërisë në Ballkan, pjesa e reumatizmit, pjesa e artriteve dhe problemet e lidhura me gjymtyrët. Shqipëria në përqindje të lartë, kur flas për Shqipërinë, Tirana ka një grumbullim shumë të madh njerëzish që kanë këto probleme. Këto nevojë, kanë nevojën absolute për një ndërhyrje specifike fizioterapeutike. Do të thënë, është e nevojshme. Këtu pastaj futet dhe një ambient absolut, që është ambienti i trauma neurologjike. Tu flasim për rastet fatale, apo jo? Flasim për rastet fatale që vinë si rrjedhoje aksidenteve, mbi të gjitha. Pra janë të papritura, janë të papritura. Janë të papritura, jo vetëm aksidente, siç mund të jenë problemet e hemoragjive cerebrale, të cilat sjellin një rrupturë totale ose parciale të gjymtyrëve. Dhe kur ne flasim për probleme neurologjike, flasim për imobilizim total të pacientit. Pra nëse ai pacient nuk lëviz, mos lëvizja e tij sjell pastaj me vete një pafundësi problemesh, siç janë plagat, siç janë problemet e qarkullimit të gjakut, e shumë gjëra të tjera. Pra në problemet neurologjike dhe traumat më specifikisht, ka nevojë absolute për trajtimin e një fizioterapisti specialist dhe me një drejtim specifik në manipulimin e pacientit. Për ta përmirësuar. Sigurisht, sepse në këtë rast vlen theksojmë që ndoshta është e pamundur rekuperimi apo jo, në përmasat që çdo kush do të dëshironte. Atëherë, në problemet neurologjike kuptohet, flasim problemet neurologjike totale. Kuptohet që rekuperimi është i paarritshëm sepse aty ka një dëm neurologjik. Dhe nuk rekuperohet dëmi neurologjik. Dëm të madh. Por arritja themelore në trajtimin e këtyre pacientëve është mos prezantimi i plagëve, mos prezantimi i një deficiti në qarkullimin e gjakut. Dhe ky është një rezultat absolut për gjendjen e atij pacienti. Në traumat, dhe traumat pastaj ndahen në trauma masive, pra që kanë mbi 40% të trupit, dhe në trauma inferiore, që janë traumat, si mund themi, rruzove nga motori dhe theve femurin. Okay? Këto janë traumat të cilat, me të cilat, dhe bashkë me fizioterapin, arrijet një rezultat optimal. Gjithmonë, fizioterapia është e lidhur me individin dhe me situatën e individit. Pra nuk mund të them që fizioterapia funksionon me mua në një mënyrë dhe me ju funksionon në të njëjtën mënyrë. Do të thënë, terapia është shumë individuale. Varet edhe nga organizmi gjithë se cilit se si reagon. Organizmit, në bazë të punës, në bazë të dëshirës, në bazë të vullnetit dhe në bazë të lejushmërisë së manipulimit të ai pacient. Këtu, për shembull, ti bën një shembull, imagjinoj një zonjë 78 vjeçar që ka thyer femurin, sa mund të të lejoj për të punuar. Dhe është ndryshe një djalë i ri, pra, mesatarisht i ri, i cili të lejon për një pafundësi arsyesh, një manipulim më të thjesht, më të mirë. Pra mosha ka ndikim, duam apo s'duam edhe në efektin që mund t'i marrim. Mosha është tretimit. Një nga aspektet e tjera kryesor për sa i përket fizioterapisë, sepse në bazë të moshës dhe ushtrimet dhe manipulimi ka diferencë. Do të thënë, e përsëris, tek një person i moshës 3 nuk mund të bësh një tjetër ushtrim që bën një person mesatarisht i ri ose i ri. Kështu që sigurisht që mosha është një faktor tjetër kryesor dhe pastaj mosha futet edhe në rekuperimin e traumës. Nëse një person i moshës 3 i thyet femuri, sigurisht që rekuperimi është më i avashtë se sa një individi të ri ose mesatarisht të ri. Sepse kjo varet se pas reagimit pra të fizikut të një organizmi, individi. Organizmi është individual. Cilat janë sëmundjet, ndërto ti i përmënde, që ne i prekim në përditshmëri në realitetin shqiptar, të cilat ndoshta me një kohë të shkurtër terapie, mund të marrin zgjidhje në mënyrë të menjëhershme. Mjafton që ne të shkojmë tek fizioterapisti dhe a kemi ne kulturën për të shkuar qoftë edhe për këto aspektet e thjeshta tek një fizioterapist. Atëherë, ti ke studiuar dhe punuar apo jo Dorian edhe në Itali, po, jashtë kufive dhe po. Hasë zhemi një mentalitet tjetër këtu në Shqipëri. Shqipëria sot është sensibilizuar jashtëmasë kundrejt vëmendjes së trupit të tij dhe vëmendjes kundrejt një shëndetësie gjithmonë e më shumë efikase dhe me një cilësi brenda mundësive me standardet pse jo dhe europiane. Duke parë
flaset njërë pozicionin e Shqipëris në Balkan, në bas të eksperiencës që unë kam hasur për kohën që jam në Shqipëri, artritet janë të parat për mendimin tim. Në krye të listës. Në krye të listës, sigurisht vjen nga një faktor klimatik. Pra lagështira bën punën e saj, sidomos nga mosha 50 e lartë. Që di se zonja dhe zotrian të këtë dëgjuar thonë, na thuaj që ti bëjmë artritit. Por, ka një incidencë të madhe dhe në moshat inferiore. Pra, tashmë, artriti ka filluar të zërë teren dhe në moshat 30 dhe 20 vjeçare. Patologjia e dytë, flas gjithmonë pas të eksperiencës, janë problemet e shtyllës kurrizore. Këtu përmend që janë dhe sëmundje profesionale, këto shpesh. Absolutisht, pra këtu futen dhe sëmundjet profesionale si skolioza, lordoza dhe çifoza. Ku kemi në bazë të çifozës, kemi një hark të tepërt të shtyllës kurrizore, në pjesën e lordozës kemi një shtypje të zonës lumbare, pra tipike e pozicionit të gruas shtatzane, dhe në pjesën e skoliozës kemi devijim lateral, pra onë të majtë, onë të djathtë të shtyllës kurrizore. Dua të theksoj diçka, çfarë do lloj ndryshimi në strukturën fiziologjike dhe shtytës kurizore, sjell me vete probleme. Pra, një person që vua nga skolioza, është një person që jo pak herë do ankohet për mizag e duart, më mpijet krau, më të mëtarën. Nuk të vjen aty ku ke probleme, exacte, të shfaqet edhe në... Exakte, gjithmonë problemi i fizioterapis nuk është problemi i fundit. Pra, duhet parë gjithmonë ka një rënjë. Po, pra, okay? Nga buron probleme. Nga buron. Problemet e lordozës, ku në problemet e lordozës mund të kemi edhe probleme reumatike dhe artritin, sjedh nervin shatik, të famshim nervin shatik. Pra pasoj njëra tjetër, stimuloj njëra tjetërin që të mbrim nga një problem në tjetër. Është një cikël vicioz, do më thënë që... Funksionon zinxhir. Exakte, një problem i vogël i lën më njan, pra duke mos i dhën vëmendjen e dur, përfundon pastaj fizioterapisti i cili të thotë dëgjoj kemi 1 2 3 4 5 6 dhe x probleme. Dhe shohet edhe hapësira dhe shpesher, për dhe nevoja për terapi. Exakt, dhe shpeshherë më ka ndodhur edhe me pacient që rrimë shikojnë dhe thonë si ka mundësi do, unë pata vetëm dhimbje të dorës dhe përfundova me kaq shumë probleme. Dhe pastaj këtu futet ajo dëshira që shoh tek njerëzit dhe ke pacientët për të ditur dhe për të njohur më shumë aspektet e fizioterapist në lidhje me mirëqenien e trupit. Pra të kuptojnë se cili është problemi kryesor dhe jo shfaqja e problemit, pra jo finaliteti. Një tjetër pastaj është, siç e përmenda, reumatizmi. Edhe kjo okay. Mëse prezente në gjitha grup moshat, madje edhe që në moshë të re, dëgjojmë rastin problemet vazhdueshme të reumatizmit. Siç e thash, problemet e lidhura me organizmin në shoqërinë, jo vetëm shqiptare, flas në shoqërinë botërore, ka filluar të kapi dhe moshat e reja. Reumatizmi ka të bëjë edhe në këtë rast, sepse ne dimë në rastet kur ka reumatizëm, aplikohet nëpërmjet medikamenteve, vlen fizioterapia dhe në këtë rast? Atëherë, fizioterapia në të tre rastet që të përmenda është themelore, jo e domosdoshme, është themelore. Ndërkohë besoj janë të pakta rastet që për reumatizëm shkojnë me koshiencë të plotë tek një fizioterapist. Sigurisht, sepse nuk ka dhe shumë njohuri, kjo është e vërtet, duhet të thënë dhe kjo. Nuk ka shumë sensibilizim kundrejt këtyre patologjive dhe manipulimit që duhet bërë me këto patologji. Arsye për cilën ju falenderoj që më dhatë mundësinë për të shpjeguar. Fizioterapeutisti, si thash më parë, është personi i cili mirëmban, pra strumenti për mirëmbajtjen e organizmit. Një person që vuan nga reumatizmi është një person që me kalimin e kohës do shkoj drejt immobilizimit. Sepse reumatizmi si e dhimbje. Imaginoni juve dhe në tuaj bashkë me mua, nëse kemi dhimbje të gjymtyrve, të na thonë hajde se do bëjmë vrap. Pra kuptohet që preferoj më mirë të rri dhe mos të vuaj, se sa të kem dhimbje. Fizioterapeutisti është ai që me anë të disa ushtrimeve, metodave specifike, për problemin, për problemin që individi ka dhe që bashk me individin fizioterapisti identifikon, sepse është shumë e rëndësishme, do të nuk mund të marrim për absolut njohuritë kulturale, profesionale, të them që ajo që them unë është absolut. Absolutisht gjithmonë në bashkëpunim me pacientin, pacienti është ai që e ndjen problemin. Dhe unë duhet të pyes pacientin, cilat janë problematikat dhe në bazë të informacioneve që pacienti më jep, unë të identifikoj cilat janë zonat të cilat
kanë nevojë për një trajtim të menjëhershëm, dhe ku flas për trajtim të menjëhershëm, kuptohet janë gjymtyrët, sepse mobilizimi i duar, imagjinoni një person që nuk arrin dot të mbylli duart. Çfarë mund bëj sepse faktorët artriti dhe reumatizmi sjellin në këtë, pra një imobilizim të artikulacioneve. Dhe fizioterapeutisti ka detyrën morale dhe profesionale në bashkëpunim me individin të asocioj këtit fundit të gjitha njohurit e tia për të arritur rezultatin maksimal që rasti na lejon. Kuptohet, kur flasë për rast, flasë për individ. Pas rasteve. Absolut. Fizioterapia në fakt dhe kurimi i saj, sigurisht vjen me teknika nga më të ndryshmet. Teknika të cilat janë dhe që vijnë nga ju specialistët, por edhe në përmjet aparaturave të ndryshme. Dhe kjo varet si pas problemit që individi ka? Sigurisht, çdo problem... Dhe janë të dhimshme, terapi të fizioterapika. Atëherë, jo, fizioterapia nuk është e dhimshme. Përkundrazi, është një lloj çlirimi. Fizioterapeutika ka në, pra është një shkencë ku për bazë merr trajtimin sa më pak të dhimshëm të pacientit. Por edhe këtu duhet të hap një klap shumë të madhe, ju kërkoj ndjes të gjithë teleshikuesve. Ka dhe raste në të cilat duhet përdorur forca dhe duhet duruar dhimbja. Pra. Bëj një shembull. Një individ i cili ka patur një problem me gjurin, si rrjedhoi një artriti ose si rrjedhoi një reumatizmi ku është, themi, immobilizuar parcialisht, jo totalisht, dhe kur them për parciale flas mbi 20-25%, manipulimi duhet të jetë pak më ndryshe se sa një individ që ka nevojë për një thjesht një fizioterapi të gjymtyrëve për të evituar probleme, pra në mënyrë preventive. Gjithçka është në bashkëpunim me pacientin. Sigurisht, këtu pastaj... Pra duhet një vullnet i mirë edhe nga individi. Absolutisht. Në problemet e traumave, ose në problemet si rrjedhoi e imobilizimit, pacienti është personi i cili na ndihmon për të kryer në mënyrë perfekte punën. Në të kundërt, ne nuk jemi eficient, pacienti nuk merr rezultatën e duhur dhe nuk arrijet ajo çfarë mendohet në bashkëpunim me pacientin. Tu pastaj na vin në ndihmë të aparaturave, siç janë ultratingujt, që janë shumë të rëndësishëm për sa i përket dhe probleme muskulare dhe problemeve të artritit, pra na lejon që ne të shkojmë dhe të godasim në qendër dhe në rreth aty ku është problemi. Kemi pastaj edhe elektromagnetizmin, po këto janë, domethënë, teknika dhe procedura që shikohen me kalimin e kohës të me situatën e pacientit dhe mbi të gjitha kërkojmë pastaj një kualifikim ndryshe, pra personi që përdor ultratingujt është një profesionist dhe fizioterapeut i fizioterapeutisë, por ka dhe kompetencat për të ditur përdorimin e ultratingujve dhe të instrumenteve që vinë në ndihmë. A kemi fizioterapeutistë të mirë apo duhet i drejtojë njerëzit jashtë kufive të Shqipërisë? Ne kemi pa fyer punën tuaj, ja, kuptohemi. Absolutisht, absolutisht. Se kjo ndodh në çdo disiplinë të mjekësisë, domethënë nuk i gjendet dermani dhe njerëzit drejtohen në shkollat e huaja. Atëherë, këtu mund të flas edhe për eksperiencë personale. Shkollat e huaja kanë sot si pikë synim përgatitjen profesionale nga ana e praktikës. Është themelore praktika. Nëse ti nuk praktikon, kuptohet si student në mbikëqyrjen e profesionistit dhe si profesionist në mbikëqyrjen e kodit tënd deontologjik dhe moralit tënd si profesionist, nuk arrin dot asnjëherë të bësh ball dhe të kuptosh cilat janë problematikat, rrisjet dhe çfarë ti duhet të përdorësh për të patur një formë preventive kundrejt patologjive. Shqipëria ka fizioterapeutistë të mirë, ka specialistë të mirë, por janë të pakët. Do të thënë, tregu dhe liberalizimi i profesionit të fizioterapeutist, nuk them universitetet, por liberalizimi i profesionit, në disa raste duhet ta pranoj, ka dhe probleme. Ka dhe probleme. Ka dhe abuzime në këtë aspekt, le të themi me pacientët. Ka dhe abuzime, absolutisht. Por nësë ofruar atë çka realisht ka nevojë në formën më të mirë të mundshme. Do të thënë, pacienti, unë i këshilloj të gjithë teleshikuesve, që gjëja kryesore është që në momentin që arrijet një dialog me fizioterapeutistin, të arrijet një linje përbashkët. Asgjë nuk është absolute në fushën e mjekësisë. Do të thënë, gjithçka është relative dhe relative sepse individi reagon në mënyrë të ndryshme.
Dhe besoj është një fushë e cila gjithmonë kërkon nga ne juaj specialistëve të eksploroni, gjithmonë keni se çfarë të mësoni, edhe pse në një farë mënyrë jetoni le të them me problemet e individëve dhe e keni një profesion të caktuar, pra është një fushë e cila nxjerr gjithmonë më tepër probleme, apo jo? Fizioterapeutia, fizioterapia ka një një pafundësi eventesh, një pafundësi fushash përmirësimi. Duke filluar nga porsalindja, më lejoni të them që ekzistojnë kurse dhe trajnime për pediatrin infantile, për pediatrin, për fëmijët, për adoleshentët, për moshat e punës, pra flas nga 25 deri në 40-45, dhe më pas kemi një terapi për moshat e treta. Do të thëmë, vetëm me këtë që unë... Pra ndryshon të pas kategorive. Kuptoni sa pafundësi e venter, sa pafundësi pacientës, sa pafundësi patologjisht dhe problemesh prezentohen tek fushat e ndryshme dhe tek moshat e ndryshme. Cilat janë rastet traumatike, fusha tek e cilat je edhe i specializuar, të cilat vërtet rezultati është i lodhshëm i farë mënyre dhe shpesher nuk arrijet në përmasat që duhet, cilat janë ato probleme? Ku vërtet duhet trajtuar, për ndoshta nuk arrim rezultatin e kërkuar. Në kur flasim për trauma, flasim gjithmonë për një ndërprerje të fjala traumë, naturalitetit të indit për të cilin flasim. Trauma të cilat shaset me të vërtet një problem për sa i përket rekuperimit, problem. Duhet të theksoj diçka, kur unë flas për fjalën problem, nuk është mosarritje, është problem në kozgjatje. Okej? Okay? Janë traumat e legenit. Do më thëmë, kur kemi, themi fraktura skompost e quen, pra fraktura të shumta. Nëse ne thujem kraun në një pik, okay, ajo është shumë më mirë se sa të thujem kraun në 4 pika. Ose të kemi një dalje të frakturës. Okay? Sigurisht që rekuperimi i vështirë në kozgjatje ka të bëj me kockat e mdhaja të trupit. Hap një klap duke lënë të fundit pjesën e traumave të kraniumit, pra pjesës kokës. Femuri do një kozgjatje të gjatë rekuperimi, thyrjet e legenit ka nevojë për një kozgjatje. E treta, do t'a lë të tretën, po jo për rëndësi, që kërkoj një kohë të gjatë në rekuperim, janë erniet. Erni diskale. Erni diskale. Edhe pse ernia nuk është një traumë kockore, era është një traumë përsa e përket pozicionit natural. Me dhimbje shumë të madhe. Ka një dhimbje të tmerrshme. Blokim të mirë funksionimit të trupit. Absolutisht, këtu pastaj varet në fatin dhe pa fatin e individit që pëson një hernje, sepse është ndryshe të kemi një hernje në pjesën finale të shtyllës kurrizore dhe është ndryshe të kemi një hernje në mes, të kemi një hernje në pjesën e shpinës, pra në pjesën e dorsis, dhe një problem tjetër ta kemi në pjesën cervikale. Okay? Pra, kuptohet që nga problemi e poshtë, nisin të gjithë problemet e tjera. Ernia është një traumë në vetvete. Nëse disqet mbahen në pozicion nga një strukturë natyrore, dalje e këtij disku është një traumë në vetvete. Okay? Pra nuk është një thyrje siç mund të jetë femuri apo krau, por është një thyrje e naturalitetit të pozicionit të diskut. Kuptoni që kur flitet për disk, flitet pastaj për nervin e shpinës kurrizore. Dhe natyrshëm do të kemi dhimbje dhe është një proces shumë i gjatë për të arritur, le të themi, tek një rezultat pozitiv. Këtu unë këshilloj të gjithë teleshikuesit të shkojnë njëherë ke fizioterapeut, te fizioterapeutisti. Pse e them këtë? Sepse hernia ka tre klasa, mos themi katër. Klasë parë, klasë dytë, klasë tre dhe klasë katër. Kur flasim për klasën e 4, flasim për klasën e imobilizimit, ku absolutisht ka nevoj për ndërhyrje kirurgjikale. Po pse të arrijet ke rasti ekstrem, kur ti mund të bësh një prevencion. Pra do të thot, kur ti mund të bësh një konsult, dhe të shohësh nëse ke padur probleme dhimbje, në rastet kur kemi një hernjë diskale që prek zonën lumbare shatiku i pari. Pra i radiacioni i dhimbjes tek pjesa e brëndshme e kofshës, tek pulpa, absolutisht. Mizat e këmbët, nëse flasim për një ernje në pjesën e dorsis, pra në pjesën e vertebrave të toraksit, se jo kemi rënje të tonusit, më duket sigur
nuk kam forcë të krahët, unë dëgjoj shpesh herë dhe pritet mi që më dhëmbin krahët. Nuk arrit dot të ka diçka. Sinjali që jep. Ky është një sinjal që nëse ti arrin të ta kapësh në kohë bashkë me bashkëpunimin e fizioterapeutit. Arrin të japësh rezultatin maksimal për një rekuperim 100%, një problemi të mundshëm që rekuperimi nuk do ishte më 100, por do ishte 90, do ishte 80, 70, 50. Në rastin kur e lëdh të kthehet në një rast. Absolutisht, dhe pastaj flasim për rastin fatal që është rekuperimi i ndërhyrjes kirurgjikale. Po, këto janë rastet ekstreme, por e rëndësishme është që edhe këto sinjalet paraprake të mos i neglizhojmë, por përkundrazi, në këto momente të shkojmë tek fizioterapisti në mënyrë që të shmangim edhe probleme shëndetësore edhe më fatale që na ndryshojnë totalisht stilin e jetës sonë. Dorian, faleminderit shumë. Faleminderit, ishte një kënaqësi, shpresoj të kemi qenë. Folëm për problematikat kryesore, se besoj bashkë do të ishim dalur gjatë gjatë duke folur për një sër çështjes në këtë drejtim, por e punë të mbarë dhe kënaqësi që orientuam publikun. Ju faleminderit dhe punë të mbarë dhe juve. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Mirë, kemi përfunduar edhe për sot, natyrisht duke prekur jo pak pjesën e fizioterapeutikës, të gjithë aty në momentet që do të ndjeni diçka në aspektin e dhimbjeve, sepse është një farmaci më vete edhe trajtimi fizik nga fizioterapeutët që nuk janë të pakët dhe për hirë të vërtetës punojnë gjatë. Mirë, kemi përfunduar këtu dhe takojmë nesër në orën 7. Mirupafshim. Mirupafshim.